Pyetja fundit se jemi fare në fund zoti. Pas zoti, a ju erdhi kes për mënyrën se si humbi ish miku juaj ose miku juaj Agim Bahtiri në Mitrovicë? Agimi nuk ka qenë në partinë tonë, më ai siç e dini ka vendosur me ecë vetë dhe ose me parti tjetër dhe ne nuk jemi marrë më me te dhe nuk mirem më me Agim Bahtirin. Dhe normalisht për mu ka qenë një demoralizim, por arsye se unë jam i prirur më ju besu njerëzve, edhe sot ju besoj, edhe sot ja ushtri dorën, edhe sot ja jap besimin, por arsye se unë mendoj që qenja njerëzore meriton besimin e tjetrit. Nuk di nëse ti nuk mirësh vesh me njerëjun, nuk flet me njerëjun, nuk debaton me njerëjun, nuk i beson njerëjun, kuj do t'i beson? Kështu që unë kom zxedh faktorin njeri dhe kështu do të eci deri në fund, po më ka kushtu, po kom ra, ju më zgju prap dhe prap, sigurisht do të bi, por besimi im tek njeri, respekti im tek njeri do të ekziston gjithmonë. A fitohet dy herë, që ka nëse kërkon të kthehet, zoti Bahtiri? Po, unë kom dasht me artikulu ketë që një herë e dy, do të thetë një herë mund të mashtrohesh prej dikujt, herën e dytë nëse mashtrohesh pajtori e vetë, por nuk vlenë gjithmonë kjo. Prapë edhe mu më ka ndohet edhe herën e tretë, të katër, që kom qenë tolerant dhe kom shupe.